Një djalë i ri kishte dalë të shëtisë botën për të mësuar kuptimin e jetës. Duke shëtitur, u ndal në një vend ku takoi një dietar, i cili e ftoi në shtëpinë e tij. Me të hyrë në shtëpi, i ri u vërejti se muret e shtëpisë ku jetonte dietari ishin të mbushura me libra, derisa në pjesën tjetër të shtëpisë nuk kishte asgjë përveç një qilimi në tokë, një shtrati të thjeshtë dhe në mes një tavolinë e një karrige. Iriu e pyeti dietarin me kureshtje. Përse nuk keni asnjë gjë? Koltuk, divan, tapet, ku i keni këto? Dietari i bëri një pyetje të ngjashme të Iriut si përgjigje për pyetjen e bërë. Bir, edhe ti ke vetëm një çantë të vogël që e bart në kuris. Po ti, ku i ke gjërat e tua? Iriu përgjigj me të shpejt kësaj pyetje. Si që shikoni, unë jam një udhëtar. Edhe unë ashtu jam birë, u përgjigj dietari duke qeshur.